Ju përshëndes të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se vini në përballje. Jemi së bashku ditën e sotme, është një ditë tetë e veçantë për më shumë se 30.000 mësues në Republikën e Shqipërisë që festojnë sot, po patjetër edhe për të gjithë qytetarët që kanë kaluar nga bankat e shkollës edhe ruajnë sigurisht kujtimet më të rëndësishme të jetës së tyre, por një herë është edhe piknisjen e të gjithë asaj që janë ditën e sotme. Festa në fakt është transferuar në një lloj mënyre edhe në studion e përballjes. Pa më përkohë, dua t'ju prezentoj me panelin e ditës së sotme. Kam kënaqësinë që me mua të jetë mësuesja Tatjana Jaupaj. Ju përshëndes, faleminderit që jeni me ne. Zoti Isa Halilaj na bashkohet në këtë bisedë. Faleminderit zoti Halilaj, shumë kënaqësi dhe një herë është edhe zonja Nora Malaj. Faleminderit që jeni me ne zonja Malaj, shumë kënaqësi. Dua ta nis me një herë me ty, mësuese Tatjana, për të marrë kështu edhe pak nga atmosfera e festës që ju keni kaluar përgjatë ditës së sotme. Si shkoi këtë vit 7 marsi? Unë aktualisht jam mësuese në pension, po që vazhdoj të punoj akoma, sepse e kam akoma pasionin në nivel të lartë. Shkoj shumë mirë, por disha të bëja vetëm një ndërhyrje, që i tash edhe nxënësve të mi. Që ishën të shumë në fakt edhe në ambientet e report televizion edhe ishte shumë bukur edhe e gjithë atmosfera. Dhe desha të ndurria pak sepse është krijuar një mentalitet që kjo 7 marsi është dita e mësuesit. Dhe unë i them, i thash në nxënësve, nuk është vetëm e mësuesve, është edhe juaja. Sigurisht. Dhe më thënë, është dita e arsimit, 7 mars është dita e hapjes së parë me fjalë të shkollës së parë. Dhe patjetër aktorët kryesorë të asaj shkolle janë mësues dhe nxënës. Patjetër që duhet jemi të dy palët të gëzuar i tash. Po pse s'marrim ne lule? Edhe ju do merri lule i tash, por dora lule. Edhe kjo ka qenë ndoshta edhe një lloj nisme për ta shpërndar festën gjithandej, duke patur parasysh se shumë kusheta me lule i sollet edhe tek ne. Edhe mësuesit edhe nxënësit. Edhe mësuesi të këmbej një tub me lule me nxënësit, edhe nxënësi me mësuesin. E qartë. Zonja Malaj, për ju si ishte dita e sotme? Për mua është çdo ditë 7 mars dhe mendoj që në ditën e kontributit që japim në të përditshmen tonë, figura e mësuesit e nxënësve po dhe prindërve që janë elementët kryesorë të shkollës dhe të komunikimit, janë si enë komunikuese. Nëse nuk arrin të funksionoj kjo gjë, është e pamundur që dhe në një ditë ku simbolika lidhet pikërisht me shkollën shqipe, ku simbolika lidhet me gjuhën shqipe, ku simbolika lidhet me figurën e mësuesit dhe kontributin që ai bën, ku simbolika lidhet me detyrimin që ka shoqëria për të vlerësuar mësuesit, ku simbolika lidhet me rolin e familjes dhe të prindërve, të cilët janë mësuesit e parë që mësojnë fëmijët dhe më pas është mësuesi i përzgjedhur ai që ndihmon në rrugtimin e dijes, ta bën që emocioni t'jetë i fortë për ata që arrin të krijojë një figurë të dashur të mësuesit, të jetë i fortë për të kuptuar se sa e rëndësishme është në shoqëri që të rishikohet dhe të standardizohet me qasjen aktuale dhe me nevojën që ka shoqëria, të jetë i fortë për problematikat të jashtëzakonshme sociale dhe problemet shumë të rënda që po përjetojmë, të cilat në një farë mënyre e bëjnë dhe barën e figurës së mësuesit edhe më të rëndë në ngarkesën që ai merë, emocionale, morale, psikike, për të realizuar një edukim sa më të mirë, për të konsoliduar dije sa më të mira dhe për të ushtruar profesionin e tij me dinjitet dhe personalitet. Duke qenë si pedagoge e fushës së mësuesisë, për arsye se ka 2 vite që në universitetin ku unë jap kontribute është ndërtuar dhe profili mësuesisë në parashkollorin dhe në fillor, mendoj që përgjegjësia është dhe më e madhe. Ndaj këtë 7 mars e rishof edhe në këtë kahje, pra si kahu i një njeriu që në 40 vitet e jetës tij ka kontribuar për edukimin, si një njeri që në 40 vitet e jetës tij ka kontribuar për politika arsimore që diku kanë qenë mirë, diku kanë çeduar dhe diku të bëjnë të ndjehesh keq dhe ndjen një reflektim të fort në këtë ditë. Edhe përgjegjësi, deri në një farmase pa tjetër. Reflektimi dhe përgjegjësia është pjesë e pa diskutushme, se është si puna juaj si gazetare, që sa do që të jep një kronikën shumë të mirë, nëse ngjarja nuk arrin dot të finalizohet, ju ndjeni një lloj përgjegjësie, ndonëse është përgjegjësia e drejt për drejt e juaja,
Por, unë mendoj që në fushën ku ne kontribuim, ne jemi të gjithë përgjegjës. Dhe përgjegjësia nuk është vetëm ke mësuesi, po është edhe ke shoqëria, është edhe ke media, që është pushteti 4 dhe që promovon, dhe nuk duhet promovoj vetëm në 7 mars, po të promovoj në të gjithë marsin dhe në të gjithë muajt, si një vlerë e shtuar e shoqërisë. Zotja Lilaj, për ju si sindikat, si i gjenë kër 7 mars mësuesit? Po, unë faktikisht kam jam zgjuar herët sot, kam darë nga shtëpia dhe ishte shumë bukur, kur afër shkollave ose në kryqëzimet e rrugëve të Tiranës, kishte dyqane lule, shikoje fëmijë me buqita lule, disa të vegjël të shoqëruar nga prindit. Kjo tregon që shqiptarët ose fëmijët shqiptarë duan shkollën dhe i duan mësuesit. Dhe ishte diçka shumë e veçantë, domethënë mendoj që e gjithë shoqëria shqiptare është e vlerëson, por kjo duhet shkojë në krahas edhe nga qeveritë që kalojnë njëra pas tjetrës dhe shkolla dhe mësuesit të ketë vendin që i takon. Sepse edhe sipas Bankës Botërore, shqiptarët janë populli që shpenzojnë më shumë të ardhura për shkollimin e fëmijëve sasa asnjë kohë tjetër në raport me të ardhurat. Kështu që mendoj që nuk duhet të jetë vetëm 7 marsi një ditë e gëzueshme për fëmijët dhe mësuesit, por duhet të jetë gjithë viti shkollor, sepse shkolla është një vend që përveç se marrin dije, marrin njohuri të reja nxënësit, aty mësuesit janë edhe modeli njerëzve dhe do shoqëria duhet të investojë, qeveria duhet të investojë tek shkolla, që shkolla të jetë promotore e jetës së zhvillimit. Ne sot për shembull kemi nxënësit e klasë parë, dashje pa dashje, këta nxënës deshën politika, do jenë qytetarë të Bashkimit Evropian, por këta duhet marrin të njëjtin edukim, të njëjtin arsimim si nuk e marrin të njëjtin? Si moshatarët e tyre gjerman ose francez, sepse ata nesër do konkurrojnë në tregun e punës. Po, nuk e marrin të njëjtin në gjykimin tuaj? Patjetër që jo, atë tregoi PISA, sepse fatkeqësisht në Shqipëri kemi po na shfaqet edhe distandardizimi i arsimit. Ndryshe i merr arsimin një nxënës në qendër Tiranës, ndryshe i merr në fshatrat e Tiranës ose në fshatra të tjera, sepse nëse kemi ndërtesa të bukura, ndërtesa të kompletuara në qendër Tiranës, këto nuk ndodhin në fshatrat e Shqipërisë, ashtu sikur përveç se infrastrukturës nuk është as personeli arsimor, sepse për shkak të rrogave sot nuk kemi mësues në të profilit në shumë zona të Shqipërisë. Ndoshta duhet një ndërhyrje automatike shumë e shpejt, sepse në qovë se sot flitet për shkollën, për mësusin, duhet një investim. Investimi nuk duhet bëhet strategjik dhe të kalojnë prioritet kombëtar. Ne mos harroni se kemi shumë fshatra të Shqipërisë të shpopulluara nga për shkak të nivelit arsimit. Mos harroni që shumë njerëz kanë lëviz nga fshati, sepse kërkoj një arsim cilësor, dhe është detyrim kushtetues që duhet jetë i njëjti standard nga Valbona në Vërmosh edhe në qendër Tiranës. Është detyrim kushtetues. Janë disa nga pikat që unë shoh edhe mësuesit Tatianën që konfirmon në fakt se ekzistojnë këto problematika. Ti prek çdo ditë nga afër. Unë jam e bindur se raporti nxënës mësues nuk ndryshon pavarësisht brezave. Po megjithatë, cilat janë ato ndryshimet edhe problematikat që ju hasni çdo ditë në punën tuaj? Unë jam një mësues e vjetër, 42 vjet në arsim pa shkëputje. Patjetër që marrëdhënia mësues nxënës ka ndryshuar në ditët e sotme. Në qovë se dikur mësusit dhe nëzënësit kishte një kësho distancë shumë të madhe, që mësusit ishte mësus dhe nëzënësit ishte nëzënës. Me loj autoriteti brënda. Nëzënësit me bjallisht e ndrojtur. Nëzënësit atere ishte, ja respekton dhe një qikë më tej për mësusin, se e shikon të më si figur me pjallë më i lartë se betja. Sot, temi që mërdhënjet janë një qikë më të afrushme. Êshtë koha sot që të detyron, unë kam ndryshu për betën time. Keni qënë autoritare më përpara? Pa tjetër, kam qënë autoritare, por e pash me bja që autoritarizmi im nuk po bënde do të punë, sepse këta fëmi janë fëmi të kohës digitale, fëmi me celularin në dorë, salin nëna, me bja për të apëshu i e për celularin për të parë filmin vizatimor. Apo ja? Vërtet. Dhe duke parë filmin, vizatimor a i me pja shtyp butonat dhe emsonat të celularë dhe duke shtyp në mënyrë mekanike. Pra ky brez është brez te për i zhvilluar. Dhe nuk është ajo mardhënja që unë të ruaj autoritetin tim duke bërtit,
duke me fjalë mbajtur atë distancë, por është ajo tjetra që duhet të jesh sa më i afrueshëm me atë fëmijë, ta kuptosh se ku e ka defekti, ta kuptosh edhe nga ajo pjesa me fjalë emocionale që ka nxënësi në fytyrë, pra ti kuptosh së gjitha. Dhe patjetër që të duhet me fjalë ti afrohesh aty. Mësuesi është më i afrueshëm. Po nxënësi e vlerëson këtë gjë? Dita ruaj, ndoshta atë hapësirën që është e nevojshme edhe për treguar respektin e nevojshëm? Mos presim ta kuptoj, sepse është fëmijë. Është mosha e vogël dhe nuk i ka mësuar akoma ato. Por megjithatë ka nxënës që tu kuptojnë, ka dhe nxënës që janë nga tipi i vet, me fjalë që janë çapkën, që janë me fjalë sanguin dhe nuk e kuptojnë, edhe abuzon me atë aprimitetin e mësuesit. Por që kanë nxënës në përgjithësi nxënësit e kuptojnë. Që zysha kur e ka e ka me shaka, zysha kur e ka e ka seriozisht. Do e zgjidhni të njëjtën karrierë sot pas më shumë se 40 vitesh? Po, unë nuk do të ndaja karrierën me fjalë mësuesit. E kam marrë me dashuri në kohën atëre, nuk e merrje me dëshirë. Me fjalë profesionin tënd. E kisha të detyruar sepse lënda e matematikës, unë jam mësuese matematike. Po. Dhe lëndën e matematikës e kisha shumë mirë. Kërkoja mercerologjinë. Dhe nuk ma dhanë e nuk ma dhanë. Sepse mësusi matematikës ta, kjo, kaprilin e matematikës, qojnë për mësusi matematikës. Dhe detyrimisht me fjalë komiteti qëndro, komiteti ekzekutiv atyre, pa tjetër do merte mendimin e mësusi dhe do më qojnë mësusi matematikës. Por unë e kisha me dëshirë. Edhe mësusi në matematikës e kisha me dëshirë. Pra është sepse ishe loja e parë e jona në pëmiri, loja e mësuesit, ku merrnin 4-5 shoqe në shtëpi. Duket sikur e kanë të gjithë këtë ndoshta. 4-5 shoqe në shtëpi dhe do mësonim me fjalë me këtë metodë. Njëra bëheshe mësuese ditën e ëmë, tjetra bëheshe ditën e martë, tjetra bëheshe mërkurë dhe detyrimisht ne ishim të detyruara me fjalë të dëgjonim vetëm njërë. Kupton? Kështu që e kisha me fjalë qef atë me fjalë profesionin e mësuesit, pasion që edhe në 90-ën kur u ndryshua sistemi në Shqipëri, kisha mundësi të kaloja profesionin e biznesit, por nuk e ndrova. Okay. Me fjalë ishte buri... është mesazh shumë i bukur ky, patjetër. Buri që në, ta, në kohën që jetojmë. Do të lësh profesionin, se kemi mundësi të kalojmë në biznes, dhe do kalojmë biznesin, sepse prurjen ose leku të vjen nga biznesi. Edhe unë i tash, ja, do të vazhdoj edhe këto, profesionin nuk e lë. Kjo është shumë nuk mund të rritë do pazërin e fëmijëve. E diti që unë e vazhdoj akoma dhe rinin po ma japim duke se kalamajt. Ka viden që të gjithë ndajnë këtë gjykim, po në fakt në këto momentet ne do të kemi një shkëputje shumë të vogël për një këshill sa biznesi, aq edhe shëndetësore që vjen nga Natura Therapy. Ndjekim dhe rikthehemi më pas me diskutimin edhe për politikat e nevojshme në fushën e arsimit. Jemi sërish së bashku, drejt për drejt, vjem të diskutojmë në fakt për 7 marsin, duat të mbetem edhe për pak çaste tek raporti mes mësuesit dhe brezit të ri, që patjetër ka shumë vend për të diskutuar, kësaj herë për të marrë edhe eksperiencën tuaj, zonja Malaj. Çfarë mund të themi, si qëndron tani më kjo marrëdhënie, edhe si është brezi i ri në rastin tuaj më i rritur? Gjithmonë brezat thonë që në kohën tonë brezat kanë qenë më të mirë, kurse unë them çdo brez ka kohën e tij. Çdo brez ka kohën e tij se në kohën kur ne kemi qenë më të rinj, kemi qenë dhe mësues më të rinj. Tani jemi shumë të maturuar, kur jemi në prag të niveleve të daljes në një cikël të tretë moshor, por që mund të kontribuojmë si modeli i zyshtatianës që duhet vlerësuar maksimalisht, dhe duhet thënë që mirënjohja është për ju sot që keni nxjerrë një model të tillë, një model që unë edhe profesori saj e kemi diskutuar pa fund dhe kemi thënë sot, ka ardhë momenti që pikërisht kategoria e mësuesve me këtë kapacitet, me këtë energji, me këtë modalitet mund ja ta shohet prap shkollës me të gjithë kontributet në ndim të krizës që do ta diskutojmë. Por në situatën aktuale ku jemi, brezi i ri është një brez jashtëzakonisht i bukur, që nëse do ta shohësh me dashuri, nëse do ta shohësh me filozofinë e jetës së vimësisë, dhe nëse do ta pranosh se është brezi kohës ku po rritet dhe i kushteve ku po rritet,
ti duhet të kuptosh që këto cikle ti ke kaluar dhe tashmë në maturinë tënde, duhet të dish të reflektosh në sjellje me ta, duhet të dish të dialogosh në qasje me ta, duhet të dish të promovosh pozitivitetin, duhet të dish të qëndrosh në negativitetin, duhet të dish të luftosh pa treguar armët, po me buzëqeshje, duke shfaqur të gjitha aftësitë e tua pedagogjike dhe qasjen tënde psikologjike për ta ndryshuar dhe për ta modeluar cilin do që në një moment të caktuar krijon probleme. E them këtë, ju se nisëm vetëm nga mençuria ime, apo se unë i di këto gjëra, jo. Janë profesor të nderuar që thonë dhe psikolog të nderuar që thonë, nuk ka njerëz apo fëmijë të pa aft. Ka mësues që i aftësojnë ose mësues që nuk i motivojnë ose mësues që i ndalojnë aftësimin e tyre. Edhe ai që është me aftësi ndryshe, ka një element që mund t'ia zhvillosh dhe mund t'a socializosh. Prandaj them që mësuesi dhe profesioni i mësuesit është profesion misionar, që do të thotë është për te profesioni të ngurtë. Është si puna e violinës apo e firzamonikës që hapet për të krijuar muzikën e saj, por që duhet të jesh mjeshtër që ta luash këtë muzikë, se çdo fëmijë ka personalitetin e tij dhe çdo fëmijë, megjithëse mund vi nga stresa të ndryshme, është i ndryshëm pas edhe prindrit po t'i pyes, është fëmija i parë me fëmijën e pestë apo fëmija i parë me fëmijën e tretë ndryshojnë dhe duke ndryshuar dhe qasja e tyre është ndryshe. E ndërkohë, mësuesi, për te faktit që është violin e parë në dije, është edhe një mësues dhe mentor shumë e mirë për prindërim të atyre prindërve që nuk e kam të thjesht të prindërojnë, pasi nuk kam bërë fakultet për prindërim, dhe e kuptojnë që duke qenë se situatat në kohë kanë ndryshuar raportet, e bëjnë qasjen edhe më të vështirë, po njëkohësisht dhe më të thjesht. Një nga gjërat që nuk kam pëlqyer fare kur kam qenë në sistemin para universitar dhe kur drejtoja dhe menaxhoja gjimnaze, ishte takimi me prindërit, kur mësuesit rreshtoheshin, merrnin një regjistër në dorë këtu, prindrit vinin dhe fillon të hapte fletën 4, 5, 7, 3, 2, 1. Dhe prindi që dukej si ai gjyqtari që o do t'i shkurte veshin, o do t'i jepte ndonjë dru në shtëpi, ose do t'i thoshte të lumt dhe vion kjo praktika mësuesit do t'ja në? Bashdon, dhe është tërë jetën time e kam, nuk e di, nuk mund ta them neveritur, se ndoshta është fjalë shumë e madhe, po kam një keqardhje të jashtëzakonshme këtë lloj raporti. Fëmia nuk është peshore ku ti do ta masësh në vlerën që ai ka. Fëmia është një enë e madhe ku ti duhet ta ushqesh me dashuri, ku duhet ta ushqesh me dije, por dhe duhet t'i mprehësh mendjen dhe t'i lëmosh shpirtin. Nuk mundet që ai të jetë ti të jesh gjykatësi, se ti në fakt duhet kuptosh që ke fëmia, ti pasqyron atë çfarë ti di. Nëse pasqyra është e shesht, do marrësh informacionin e ftohtë. Nëse pasqyra është konkave, do të marrësh informacion të shtuar, nëse është konvekse, do marrësh prap informacion të munguar. Pra duhet kuptosh që jemi qenie që raportojmë me njëri tjetrin dhe pastaj, kur prindrit mençurohen dhe fluturojnë se është meritë e tyre që fëmijët janë kështu, jo, s'është kështu, ose kur prindrit kthehen në ndëshkues se fëmijët e tyre s'kanë realizuar pritshmëritë, ndërkohë që ata kanë hequr vëmendjen, kanë kuptuar që janë kthyer në roje dhe kjo prish të gjithë atë marrëdhënien midis mësuesit, prindrit dhe fëmijët. Megjithatë, duket se sistemi ka nevojë ende për ndryshime. Unë ju ftoj që në këtë moment të ndjekim atë që ka thënë Ministri i Arsimit ditën e sotme për iniciativat dhe masat që do të merren për përmirësimin e sistemit. Më pas do të rikthehemi në studio për të diskutuar sa të nevojshme janë dhe se si do të implementohen. Por nuk i ka munguar kur, në fakt, asaj zone dhe as një zone tjetër, shpirti i madh i mësuesve tanë, të cilët kanë ditur se si ta transmetojnë dijen dhe dashurinë e tyre tek fëmijët tanë. Por nuk e kemi lënë me kaq dhe padyshim që puna vazhdon për përmirësimin e infrastrukturës, ajo shumë e rëndësishme, ashtu sikurse
e themi çdo ditë për ta patur mësimin më të plot edhe ambientet më komode për nxënësit, për mësuesit. Këtë vit ne do të kemi hapjen e 40 kantiereve të reja të shkollave në bashkitë e vendit, duke mundësuar që jo vetëm të kemi shkolla më të forta, më të mira, moderne, por nga ana tjetër të kemi edhe struktura ku mësimi zhvillohet në një tjetër standard dhe cilësi, fal edhe investimeve që ne jemi duke bërë për kodimin në shkolla, për smart labet në cilat ne jemi duke investuar dhe ku 216 smart labe në 206 shkolla do të kenë pikërisht atë fuqi për të transformuar në fakt edhe atë pjesë të mësimit ku ne duam të shkojmë dhe pikërisht në përmjet mësimit të digitalizuar, të përdorimit të njohurive për fëmijët, për nxënësit tanë pikërisht, dhe gjithashtu edhe për të mbështetur mësuesit dhe për të avancuar edhe në aftësi digitale. Zotja Lira, do dalim pa tjetër me njëherë me ju, rritje pagash për mësuesit, aftësimin e tyre, më pako në portalin e mësuesit, edhe laboratore. Do kthehem pak në raport me rolin e mësuesit në shkollë ose pozicionin e mësuesit, kohët ecin me aq shpejtësi, sa ndoshta është i vetmi profesion që e kërkon, është i nevojshëm trajnimi i vazhdueshëm, sepse është ndryshe, kemi qenë, ku kemi në fillesat e para të punës, e ndryshme është situata sot. Në qovë se në para 30 viteve ose 20 viteve mësusi ka qenë burimi kryesor i informacionit, sot mësusi ndihmon nxënësin të sistemojnë informacionet, sepse merë shumë informacione nga të tjera. Nga burimet tjera. Do të thotë që pozicioni mësusit ka evoluar. Kështu që trajnimi i vazhdueshëm i mësuesit është nevojë jetike e që ne të ecim përpara në këtë fushë. Gjithsesi, gjëja kryesore që për ne sot ka nevojë arsimi janë dy gjëra. Ka nevojë për një financim të mirë të modelit evropian, ka nevojë për një reformë të saktë, të pilotuar dhe jo ndërmarrje momentit. Arsimi duhet parë në fazë gjatë, ndoshta nuk është një forcë politike që mund ta bëjnë këtë, por ndoshta duhet një pak kombëtar për arsimin, që për 30 vite të jetë në tre prioritetet e para të qeverisjes. Ne në diskutime me partnerët tanë të Slovenisë, për shembull, ata ankohen shumë që arsimi, që ndoshta është më i miri në rajon, ankohen shumë që arsimi renditet i shtatit në programin e një qeverie. Në fakt, po të shikon Shqipëri, shkon të dikuj 12 apo i 13. Nuk do të thotë që ne të bësh propagandë për arsimin që do bëhet, kjo do bëhet. Arsimi është i thjeshtë, arsimi kërkon një fond mbi 5% të GDP-s dhe kërkon specialistët e mirë që të ndërtojnë një strategji të qartë të tipit Mira Shivanajt kove moderne. Ne kemi ka ardhë koha që arsimi të kthehet një arsim evropian edhe për ne, halë ka me dobet arsimi që sot për sot është arsimi parashkollor. Që do të thotë, a i është kalu bashkive, po vazhdojmë me kurikulat, ku fëmijëve që në kopësht ju mësohet shkrim dhe lexim matematik, një kohë që Europa ka loja dhe natyra, dhe ndoshta numri i madh i fëmijëve që aty fillon edhe dhuna në raport, sepse kemi pa shumë raste të dhunës në arsimin parashkollor, sepse në qovë se do ketë një edukatore me 20 fëmijë në një grupë, atëherë është të papërballueshme. Ose mund kemi në kopshtet e fshatit, në arsimin parashkollor, mund kemi 20 nxënës, 20 fëmijë me grupet përzira. Atëherë duhet të kushtohet shumë rëndësi, duhet të vazhdojmë që këtu, pastaj të gjitha hallkat e arsimit, deri tek arsimi i lartë, tek degët e mësuesisë, përgatitja që është laboratori i përgatitjes mësuese, që aty duhet kemi të përfshim studentit më të mirë. Por si do bëhet kjo? Kjo do bëhet vetëm në momentin që profesioni mësuesit jeti preferuar nga trit. Ka problem edhe Europa në raport me mësuesit, por ata e kanë raport me vështirësi. Da e pyeta që pare dhe mësuesit Tatianën që a je penduar, a do e zhvillohet sërish, se kemi diskutuar shpeshherë për faktin që mësuesia nuk është më një nga degët e parapëqyera. Në qofë se Gjermania ose vende tjera,
Kanë probleme, kanë probleme me mësuesit, me degët e mësuesisë ose me numrin e mësuesve, ata kanë për shkak të vështirësisë profesionit dhe jo për shkak të anës ekonomike, kurse ne është e papëlqyeshme për shkak të aspektit ekonomik. Ne kemi disa favore, për shembull që këtu në Shqipëri e vazhdon të jetë në familje shqiptare arsimimi i fëmijëve të jetë një ëndër, të jetë një shpresë për jetën, do të thotë është shumë i mbështetur nga komuniteti. Kjo kërkon vetëm një mbështetje nga qeveritë, duke dhënë një prioritet. Në qoftë se një familje shqiptare vihet përpara dilemës të ndërtoj një shtëpi apo të shkolloj fëmin, e para shkolloj fëmin, dhe është e pajustifikueshme që qeveria shqiptare të thotë që ne nuk i kemi lek për arsimin, po ndërtojmë një rrugë. Ka sheku që Shqipëria, shqiptarët kanë ecme në këmbë, por fëmit nuk i kanë lënë pa shkolluar. E pari është arsimi dhe duhet të jetë patjetër prioritet kombëtar, por çdo reformë duhet të jetë saktë. Ne kemi kapacitete, ka pedagog, ka njerëz që kanë kushtuar jetën arsimit, dhe në qovë se sot kemi një shtres që ka idealizëm më shumë të arsimtarët është. Aty vazhdon ka ngel akoma i gjallë në Shqipëri idealizmi. Edhe ju mendoni që është pikërisht kjo që e çon përpara se kushtet e tjera janë patjetër. Jo të pëlqyeshme. Atëherë në qoftë se ne tash ne mund të tregojmë për godina ministra përmendi 200 laboratore, por Shqipëria ka 1500 shkolla dhe nuk mund të justifikohesh me 200, se po 1300 tjerë duhet të njëjtë sepse po na krijohet dy standardizimi i arsimit dhe po kemi zona të shpopulluara të tëra të Shqipërisë për shkak nivelit të arsimit. E kam thënë edhe në televizion e tjera, po jap një shembull. Vetëm Dibra sot, që është një zonë shumë arsimdashse, ka 170 mësues me kontratë. Do të thotë, ata që janë me kontratë në Dibër janë pa arsim përkatës. Ka shembull sa të duash, do të kemi një strategji të qartë edhe për klasat kolektive. Nuk është fol fare për klasat kolektive. Shkolla e parë shqipe ka qenë klasë kolektive. Ne duhet i përgatitim mësuesit për klasa kolektive. Duhet të ketë mësues në thes, duhet të ketë mësues në Valbon, duhet të ketë në fshatat më të bukura, Shqipëria turistike, ku duhet mësuesi anglishtes më shumë se sa në Vermosh. Atje janë turistët, atje duhet mësuesi mirë, atje duhet të mësohet fëmijëve anglishtja. Pra të ketë strategjitë mirë fillt, me problematika që ka çdo zonë. Kemi halka tjera të arsimit, kemi arsimin profesional. Askush nuk e din se ku ka përfunduar në një sektor të një ministrie, një kohë që sot, nëse flasim për Shqipëri turistike, arsimi profesional duhet të jetë parsor. Ne s'kemi guzhinjer, ne s'kemi kamarier, ne s'kemi hotelier, do të thotë duhet i përkushtatemi tregut dhe arsimi të jetë cilësor i standardit evropian. Ndryshe nuk i dihet se ku po shkojmë, çfarë po kuptojmë. Ndoshta kështu ta përfundojmë. Thash, në qoftë se nuk merren masa, shumë shpejta ne pas disa viteve do jemi pa mësues. Kemi mungesa mësuesish në qendër Tiranës për arsimin parashkollor dhe arsimin. Mund ta themi këtë mësuesit Tatiana? Kemi mësues, kemi zona të caktuara që s'kemi mësues shkenca dhe po mbyllen edhe degët. Cila është shifra? Pra keni ju një shifër të mësuesve që mungojnë? Ne sipas statistikave se nuk kemi të saktë, po parafërsisht sigurisht. Parafërsisht mund të jenë 3.000 mësues që janë jashtë profilit në Shqipëri, ose 10% e mësuesve. Ndoshta numri është më i lartë, sepse për hir të vërtetës, të hysh nëpër kolektive e sheh shumë pak të rritë reja mësues të rinj. Do thotë janë nga shkolla, nga mosha e mesme dhe prag daljes pension. Dhe çdo vit në Shqipëri dalin nga 600 deri 700 mësues në pension. Dhe vështirë që po zëvendësohen 600 mësues me mësues të rinj. Nëse do t'i referoheshim shifrave për sistemin parashkollor, nga investigimet, kontrolet, të paktën që nga 2016, 2018 që unë kam qënë dhe deri më sot, në fillim fare, kur ne pam, kuptuam që 20% e kapaciteteve të mësuesve që janë aktualisht në sistemin parashkollor, pra në kopshte, ishin parsim për katës. Do të thotë tani nuk e di se sa mund të rritur kjo qasje, ndërkohë që ato e ushtrojnë të profesion.
E para, e dyta, nëse flasim që do rrisim rrogat dhe edhe kemi dëgjuar kaq shumë herë sa që na duket si puna e Odiseas, misioni pamundur, sikur na kanë mbyllur veshët syt, do ta dëshironim shumë që të ndodhte. Dhe unë i bëj një kërkesë dhe një thirrje ministrit të financave, zotit Ervin Mete, që kam patur dhe nxënës dhe ka qenë absolut dhe përshëndes dhe e uroj me zëmër për të gjithë aktivitetin e tij, që tani që dëgjoj fjalën e ministres në vullnetin që ka qeveria, pra atë që po thonë, po e besojmë, le të marri masën konkrete, le të rishikoj buxhetin dhe të japi në muajin qershor, që në qershor të bëjë ndryshim alokim buxheti në mënyrë që në shtatorin e vitit tjetër pagat e mësuesve me të vërtetë rriten ashtu si thuhet. Nëse themi që me të vërtetë kemi nevojë për ndryshim dhe qasje të kualifikimeve dhe trajnimeve, tani Ministria e Arsimit, meqense ka bërë testin e mësuesve dhe ka parë nevojat e domosdoshme dhe situatën alarmante që për fatin tonë të keq kemi mësuesit që janë të pamirë arsimuar dhe që kanë dalë në nivelin e standardit për të dhënë, për të qenë mësues, është domosdoshmëri që të vëri çfarë buxheti do japin, ta tregoj buxhetin transparent dhe t'ja japi universiteteve dhe në periudhën e verës, jo në shtator, në periudhën e verës të fillojnë kurset e kualifikimit të trajnimit të detyruar që e kanë edhe në kontratë dhe në ligj në mënyrë që të realizoj pritshmërit. Tani ka ardhur momenti që duhet të matet çdo gjë që thuhet. Tani në këtë moment, ajo që tha Zotisa, të mblidhet dhe të krijohet një komision barkomtar mbi palët politike, duke marrë të gjithë hallkat dhe problematikat që kanë listuar, se nuk është turp të thuash kemi problem. Madje është demokraci dhe është përgjegjshmëri. Puna është cilët do të jenë aktorët që do ta zgjidhin këtë problem. U doli vjet një udhëzim i ministres Kushin atko, i cila thot për të gjithë mësuesit i kanë mbaruar, për shembull, gjeoteknik dhe dek të tjera, të cilat kemi nevojë për shkenca të caktuara, sidomos në zonat e thella, janë të mirë se ardhur të vinë të bëjnë kurset pedagogjike që janë 3 deri në 6 muaj, të marrin të certifikim dhe të futen pranë sistemit në mënyrë që më mirë të kemi një profesionist të kualifikuar që merr bazën pedagogjike sesa një njeri që nuk di as të shkruaj, as të këndoj dhe thuhet bëhet mësues për arsim që është e pamundur dhe fundit që është domosdoshmëri. Duhet jemi të gjithë të gatshëm të bëjmë ndryshimin, edhe kur ndryshimi dhëm. Sepse duhet kuptojmë një gjë, nuk mund të fshihemi më prapagishtit. Flasim të gjithë dhe të gjithë ndjejmë dhimbje, të gjithë ndjejmë shqetësim, se cili nga ne jemi një hallk, ku kjo hallka e të tërës përbën atë që quhet spiralja e arsimit. Dhe spiralja e arsimit fillon me politika, nuk ka nevojë të bësh më reforma të mëdha. I ka bërë Europa, i kemi vendet europiane, kemi modelet më të mira, kemi situatat më të mira, por nëse ti nuk arrin dot të japësh pedagogjin, metodikën bashkohore, duke e kualifikuar, me specialistët, nuk mungojnë specialistët në Shqipëri, dhe janë njerëz me personalitete, urdhëroni ja ku i keni kontingentin e mësuesve të zysh Tatianës, vini pranë shkollave, edhe që shkolla të shpëtoj, që ne mos të shkojmë në zgripin, që në 2030 mos kemi mësues për Shqipërinë, dhe pastaj të themi, ne nuk folëm dhe të pyesim si historia asaj, pse ranë këmbana se s'kishe këmbana. Tani ka këmbana, le t'i japim. Duhet t'i dëgjojmë patjetër. Dua ta mbyll me një apel shumë shkurtër nga ana juaj, se jemi në limitet e kohës për të gjithë ata që ndoshta janë po themi ende të pavendosur nëse duan të vijojnë mësuesin, po patjetër edhe për mësueset e reja, shumë shkurt. Atëherë apeli im është kjo. Profesioni mësuesit është profesion shumë i këndshëm. Dhe dëshiroj me pjallë që jo vetëm nxënësit me një mesatare 7.ca, sepse gjithmonë këto qeverit vinin me pjallë që këto janë pasoja të, se para ca kohësh me pjallë u turën nxënësit viteve të 4-ta pas së degve me pjallë aktuale që të jepnin pagën më të madhë, se ne imi mësus dhe i dima të gjore. Me pjallë pranë inxinjerve, pranë teknologjisë, IT-së, me pjallë që ishte piku më dikur, dhe asë njëri nuk përrejt dhe pas mësusit. Dhe bunë një mesatare për mësusit, pasojat janë këto, sepse janë ato student që kanë baruar me ato mesatare dhe kanë dalë mësus në jetën e ditë sotme, që akoma ashtu si që kanë marrë notat vetë, ashtu do të kalojnë edhe të nëzësit. Unë them që një profesioni mësusit të jetë një nëzënës me nivel të lartë, jo me nivel mesatar, asë nivelin bazë, por një nëzënës me nivelin mesatar. Kështu
të lartë. Të lartë, faleminderit. Sepse ashtu si që ka marrë një uri të vet, ashtu duhet t'ja transmetoj. Ashtu doja transmetoj edhe prezit të ri, që është falitur shumë e rëndësishme. Me mësuzeve të reja, me pjalitem që dashuri, sa më shumë dashuri për këtë profesion. Faleminderit shumë. Mos u bëj pishman që e mësuse. Shumë faleminderit. Faleminderit mësuese Tatiana që ishit me ne. Faleminderit zoti Halilaj, shumë kënaqësi. Faleminderit zonja Malaj, si gjithmonë kënaqësi. Nderuar televizionistë, përballi përfundon këtu. Ju falenderoj dhe juve për vëmendjen. Mirupafshim.